أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فلنرويم الله تبارك وتعالى يدرغويم صلوات والسلام متداشرة محمد عليه السلام تندور أرلازر دموترة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Elusim Allahun e plotfuqishëm që ky takim juni tjetë prej punëve tona të mira, të cilat punë të mira do t'i gjejmë dhe do t'ju gëzohemi nesër në takimin tonë me Allahun të barëku wa ta'ala. Sonte ligjërata e sontit e ka titullin Dorëzoja zemrën Allahut Gjellë Wala. Në këtë ligjërat kemi për qëllim me të regu se muslimoni e ka obligim që zemrën e ti të hapë për balë në nështrimit ndaj Allahut të baraka wa ta'ala. Andaj edhe dhe të flasim sonte për tri qështje. E para, obligushmeria apo obligimi që kemi ti dorëzohemi apo ti nështruhemi Allahut të madhrishëm dhe pejgamberit të ti a.s. E dyta, shembuj nga jeta e shokëve të pejgamberit a.s. në këtë aspekt, si u kanë nënshtru dhe si u kanë dorëzu urdhrave të Allahut dhe të pejgamberit a.s. shokët e ti. Dhe çështja e tretë, gjendja e muslimanëve sot, pse jo edhe gjendja e jonë në këtë rafsh. Pa humbur kohë, po fillojmë me lejnë Allahut të barëku vëtala me çështjen e parë që ka të bëj se nënshtrimi dhe dorëzimi ynë përballë urdhrave të Allahut dhe urdhrave e mësimeve të pejgamberit e sam është obligim. Me ju bëhet teslim, po kam dëshirë me i përdor këto nocione dhe këto terme që janë edhe të vjetra që pleqë toni kam përmend, po në fakt kanë bazë në Kur'an edhe në fjalorin e pejgamberit e sam. E kemi obligim, e kemi farz që mi u bot teslim, mi u dërzu dhe mi u nënshtru urdrave të Allahut dhe të pejgamberit a.s. Me lejoni të përmendi disa argumente. Për këtë çështje ka një numër të madhë të argumenteve, qofshin prej ajeteve të Kur'anit, qofshin prej porosive të pejgamberit, që dëshmojnë, faktojnë obligushmërinë që ne kemi drejt nënshtrimit urdrave të Allahut apo të pejgamberit a.s. Për shembull, thotë Allahu fuqi plot në ajetin e parë në surën Anfal, "Wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin." Dhe ju nënshtrojuni, dorëzojuni Allahut dhe dërguarit e tij nëse jeni besimtar. Ajeti i bjen, tani kur ndalemi dhe analizojmë ajetin, nëse një njeri nuk i dorëzohet Allahut, nuk i nënshtrohet urdhrave të tij, mësimeve të tij, porosive të tij dhe të pejgamberit, atëherë ai nuk është, çka nuk është? S'është besimtar. Allahu fuqi plot çka po thot? Wa ati'u Allaha wa rasulahu. Nënshtrojuni dhe dorëzojeni Allahut dhe të dërguarit tij Muhamedit, in kuntum mu'minin, nëse jeni besimtar. Një ajet tjetër në surën Nisa ajeti 80, thot Allahu dhul xhelal: Men yuti'ir rasule faqad ata Allah. Ai i cili i nënshtrohet mësimeve dhe urdhrave të pejgamberit, ju ka nënshtruar Allahut. Respektimi dhe zbatimi i urdhrave të pejgamberit është nënshtrim ndaj Allahut. Respektimi dhe zbatimi i mësimeve të pejgamberit asam është nënshtrim ndaj Allahut të baraka wa ta'ala. Pastaj dëgjoj ajetin 65 në surën Nisa. Fela wa rabbika la yu'minuna hatta yuḥkimūka fīmā shajara bainahum. Pasha zotin tënd o Muhammed, Allahu po betohet, po i drejtohet Allahu fuqiplot pejgamberit. Pasha zotin tënd o Muhammed, la yu'minun. Ata nuk janë besimtar deri kur? Hatta yuḥkimūka fīmā shajara bainahum. Deri sa në mos pajtimet që i kanë ata mes vete, në kontestin, kanë çështje kontestuese, në ato gjërat që kanë armiqësi, nuk të zgjedhin ty për gjykatës. Kanë me zgjedh Muhammedin alayhis salam.
Do të thotë, Allahu xhallahu ala e mohon, e përjashton besimin duke u betuar në vetveten e tij. Allahu betohet, fala wa rabbika, pasha zotin tënd o Muhammed, la yu'minun, ata nuk janë besimtar, nuk kanë besu derisa në mosmarrveshjet dhe kontestet që i kanë mes vete. La yuhaqqimuka, nuk të zgjedhin ty gjykatës. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja. Dijani tani çka kërkon Allahu? Kërkesa dytë. Thot pasi që ata ty të zgjedhin gjykatës në gjërat që ata kanë mos pajtime. Do thon kërkesa e parë, gjykatësi në gjërat që ne nuk pajtohemi mes vete në aspektin fetar, gjykatësi do të jetë kush? Pejgamberi. E dyta, kërkesa dytë. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja. Ata nuk guxojnë në shpirtat e tyre me mbet ndonjë pakënaqësi. Për shembull, unë me Haxhi Muhamedit e kena një kontest, e kena një mosfajtim që ka të bëjë me çështjen e fesë. Dhe tash shkojmë te kadia, te gjykatësi islam. Gjykatësi islam neve na urdhon Islami, na urdhon Kur'ani që gjykatat tona dhe gjyqjet tona t'i bëjmë me shariat. Allahu na urdhon. Allahu në Kur'an thot: "Wa man lam yahkum bima anzala Allah, fa ulaika humul kafirun." Ata që nuk gjykojnë me ligjin e Allahut, me Kur'anin dhe mësimet e pejgamberit, ata janë të pafe. Po, çka më bën në zemonin ton, nuk kemi gjykata islame. Sistemi gjyqësor në vendin ton është sistem gjyqësor që administrohet prej sistemit shariatik islam apo është prej sistemit sekular? Sistemi sekular, s'kem çka më bëna. Po të kishte në vendin ton edhe një sistem gjyqësor shariatik, edhe një sistem gjyqësor, çfarë është ky? Ai i cili kishte shku në sistemin gjyqësor këto, e kishte lënë sistemin gjyqësor të Islamit, ai çka është? Del për fesaj. Se Allah u dhul gjelal kërkan për neve, ne me u gjyku me Kur'anin edhe mësimit e pejgamberit, jo me ligjet e njerëzve. Se një ligjet e njerëzve, si ka thonë mulla Jakupi, Allah më shirov të në gjenet e qovë, një hoqë i madhë shqiptaris, Jakup Hasibi, e ka epë një definicion për demokracinë, ka thonë, qka demokracia? Ka thonë, demokracia është, bojën dy budal, e qojnë dorën, dy vota, e mujnë një të meqëm që e ka një votë. Po dhe? Që që një qëfar përkuvizimi, definicion briljant, Allahu mëshiroft të Firdevsin jadhurov, hoqë madhështori, Jakub Efendi Hasibi. Thot, qka o demokracia? Thot, demokracia e që të jonë 10 njërës të meqëm, 10 njërës të meqëm, që të jonë 11 njërës budal, ose dhe të jonë edhe 6 meqëm, ose 10 meqëm, e i bashkan gjitit budala 10 meqëmive, vetëm për një votë, se del ma shumë 11 me 10, këta të meqëmit vujnë për votën e një budalës. E ti jetën tonë në dëmë mja besu që të ne? Ligjet kështu nxjerrin. Ha, do të thonë kjo çështje e ndihshme, për ato unë edhe kam parasysh për çka po flas, por çështje e ndihshme. Allahu te baraka ve teala. Në ajetin 65 Nisa thot, ata pasha Zotin tënd o Muhammed, ata nuk kanë besu derisa të mos zgjedhin ty gjykatës në çështjet që kanë mos pajtim. Kërkesa e parë, kërkesa e dytë, nuk guxon shpirtat e ty në me mbet ndonjë pakënaqësi. Nëse kadia gjykatësi ka gjyku në favor të Haxhi Muhamedit e unë e kom humb landën, nuk guxon mua me mbetim shpirt pakënaqësi. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja. Pse? Se shariati islam është i drejtë. Shariati islam s'ia bën me hile kurkuj. Gjykatësi mund të më koni korruptum, po sistemi shariati si sistem ai nuk i bën pa drejt askujt. A gjykatësi mundet me i bo pa drejt, mu korruptu. Në fakt, kjo ajet nuk kemi ko, e ka një ngjarje, e ka një shkak pse ka zbrit, është rasti mes dy shokve të pejgamberit që kanë pas një mësmarveshje, i kanë pas arat tokat afer në meq, kush me ujiti pari token, e kanë shku të pejgamberi ajsam, e o fjala për Zubejrin, gjalli halës pejgamberit dhe një tjetër. Pejgamberi ka gjyku se të drejten i pari me ujit token e ka Zubejri. Ai sahabia tjetër o hidhru ka thon, a pse e ki djalë të hallës po ja mban krahin, a
i jepet drejta, pejgamberi nuk i jepet drejt pse kishte djalë të hollës. Po pejgamberi kur i kuptoi rrethonat, kur i u shpjegou pejgamberit si është toka e këtij dhe toka e këtij, e pa gjendjen faktike në terren, pejgamberi tha: "Të drejti i pari me ujit tokën ka çky burr, pronari i kësaj toke." Ai ishte i pakënaqur. Egoist. Për këtë shkak Allahu e zbriti këtë ajet. Dhe ky ajet mbetet ligj deri në ditë kiametit. Pastaj jemi duke sill argumente që po e dëshmojmë dhe po e faktojmë se dorëzimi dhe nënshtrimi ndaj Allahut dhe të dërguarit të tij është obligim, apo? Për këtë jemi të fol. Dëgjoni ajetin tjetër. Thot Allahu te baraka wa taala Ahzab 71. Wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ai i cili i nënshtrohet, i dorëzohet Allahut dhe të dërguarit të tij, ai do të triumfon me triumf shumë të madh. Do të fiton fitore të mëdha. Pse sa të muslimant nuk janë duke i korur fitoret dhe sukseset e mëdha? Se nuk janë nështru Allahot. Po flasim në kuptim global, në kuptim të umetit. Do gazetarve po ju pengon, edhe ata po provokohen pse hoxhallart po flasin në kuptimin e umetit. Po shkruan një gazetar, po thot, shiqoni këta hoxhallart. Shiqoni. Se ne, e keni po, krejt javën jemi konë të maltretum. Krejt javën në kanë maltretu. Për muhabetin e hoxhës të nderum, i cili e ka artikulu krejt ato fjali, qysha i e ka marrë mendja, e që ne e dojmë hoxhën, kemi respekt, o shokioni po, i ka artikulu gabimisht. Po a i luftën për çka e ka bo, hakosht. Ka uze e ti, për çka u konaj? Për çka ka folë hoxha i ndërum? Ka folë për moralin. Ka të regu se zinaja dhe kurvria pe gjinave të mëna 130 hera në Bibel përmendet kurvria në kontekstet ndryshme. 130 hera. Vallaj, ne nuk mund bëhemi si prisat e krishterve. Nëse janë të këtil, s'po them, nëse janë me ndru fen. Nëse më nësë mundemi me ndru fen. Ne muslimon së mundemi me ndru fen. Na kanë maltretu dhe po vazhdojnë me na, po na kërcnojnë. Kërcnime. Po dojnë hoxalarve, po dojnë mi u vizatu vijin e kuqe. De i ku guzoni me folju? Edhe qka guzoni me folju? Allah i kemi pas do hoxalar burat maj që s'ju kanë tutë Rankovicit. Po që shtu? As ju kanë tutë Rankovicit, e as Titës, e as me emrin e Allahut, Allahu na forcovte, inshallah jemi veç në rrugë drejtë, se kem njët mi u tutë kërkuj. Po na kemi marë punë tona. Na s'kem nevoj me hinë hasmeri me vlaznit tonë, absolutisht. S'kem nevoj na vlaznit tonë, jona da. Dhe që me na kërcënu dikosht, dhe me na mbil gojen, për me nësu fjallin e Allahut, nuk ka si birnone, s'ka si birnone. Nuk ka si birnone. Nuk ka. Hiqë kur shdo kofta jatë. Ne do t'i bëjmë punë tona, do t'jemi të matur. Shkruan gazetari, në gazet, thot, a i keni pa këta hoxalartë? Thot, këta kur flasin për kauzën e umetit. Po për kauzën e umetit flasin, na, po unë jam umeti Muhammedit a.s. Po nësë jam umeti jahudis, o bir jahudie, unë nuk jam umeti jahudis. Unë jam umeti Muhammedit a.s. Dhe unë e këm gajle atë punë. E unë e shqetson për atë. Dhe unë dëshiroj të jepi një kontribut sa mui, pri vendit tim, pri atë dhe tim, në këtë kauz. A do në mandalti mu këti këta? A do në mandalti mu? Komuniteti LGBT më ledhen për këtë dënjas, shpërndojnë fonde me i adaptu e me i integru gjematin e të në Kosovë. Apo? Apo dini për që apo foli, se dëshirë shpërndove se një të marrë vesh, apo këtan. Ata për këtë dënjas ku jonë matë fort, më ledhen fonde, dërgojnë fonde me integru e me adaptu e me undihmu e me bo revista e me bo e me bo. Ata pas kanë drejtë. Komuniteti LGBT, me i thonë këti gazetarit, që që qërë profesionalizmi, ata pas kanë drejtë. Ne jemi umeti Muhammed Mustafas, dhe ne nuk guxojmë me përmend nocionin umme. Po kuqë po, po nësë është nevoja, ne për kauzën e umetit Muhammedit Alisam, ne për fitoren e bajrakut, la ilaha illallah, që tash jemi në gjendje këtë me dekë. Me njëre, hala pa dalë pijamis kretë me dek.
Se nëse një njeri e ka dyshimin, a don me dek për kauzën e Muhammedit alayhissalam, për bajrakun la ilaha illallah, a s'don me dek atë rrit, pse janë xhami? Pse janë xhami? Ai tjetri thot, çka bo mërë këta hoxalarki? Çka bo mërë? Kësa mirë jena konë? E festojshim bajramin, Ramazanin, po në bajram me pas baklau, po si të ka edhe, ajtë të kush ma i vjetër një rakit shkive, bre, që shkive, shlivovic, s'ka duaj lefta, pse se këta jënë shlivovicës jënë këta, këta jënë generata e shlivovicës, qka u po mërë, tha, qka në gjithë mërë, qka në gjithë, po sa mirin e konë mërë, po shverë mërë, qysh mërë, e feste ishim bajramin, qka ishim bër bajram, api shlivovic, për bozhiq, ne i bishin voçkijet, u lajshim me vo, zdishim qka bozhiqi, qka bajrami, qka në gjithë mërë, qka në gjithë. Qka në gjithë, apëshë? Qka po doni ju? Rinin gjemi që aty faloni. Ha, rinin gjemi faloni. Qa bu do në ti? Sa e pësot, e drejta fetare. Cila drejta fetare? E drejta, thot kushtetuta. Se hire bojnë popullit, e manipulevo. Thot kushtetuta e garanton lirin e besimit. Kushtetuta. Po kush mundet mu me mandal lirin e besimit, bre? Kush mundet me mandal mu lirin e besimit? Këfeja ime mund më sën që në momente kur mund më kanoset dhe më rizikot jeta për besim, feja ime mund më sën thot ty të lejot edhe me mshef besimin. Kush mundet me ditë në zemër kush qka ka? A mundet një kush? Dhe këta po e këta e kanë përkufizu dhe e kanë kuptu se kushtetuta e garanton lirin e besimit vetëm ty me besu qka dush. Jo mërë, po kjo sështë e drejt. Liria e besimit në nënkupton. Unë e du në gjami me shku. Nëse në lagjën ti me jonë 3.000 banorës kanë gjami, du të me jesë 3 km, unë e du me tërpu gjamin. Liria dhe kushtetutat garantojnë që vajza me shami du të me shku në shkoll. Vajza me shami nëso shërbyset civile du të me punu, e jo me debu prej punës. Se e ka shamin? Që kjo është kushtetuta? Që të njërit? Jo tha, na ty s'po të thojmë, po ku mund është ti me mandalu mu, a besëja s'besëjone? Kuptan, për ato, se nuk po duhë në mu marë shumë, se me të vërtet në kanë maltretu, po s'po koqare njeri po mu marë, kur po ndëgjane, kur po ledzane, lojloj shkrime, lojloj analiza, lojloj kërcnime, po i këthehemi temës tonë. Pastaj, Allahu te baraka ve teala, në vazhden e ajeteve dhe argumenteve që flasin për obligimin që kemi ti nështrohemi dhe ti dorëzohemi Allahu dhe pejgamberi e samë thot wa men ya'sillaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina, ai cili e kundërshton Allahun dhe të dërguarin e tij do të humb dhe do të lajthitet shumë. Pastaj, këthët Allah dhul Gjelal, An-Nur 63, فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Letken kujdes gjith ata që e kundështrojnë urdhin e pejgamberit, letken kujdes gjith ata që i kundështrojnë mësimet e pejgamberit, porosit e ti, أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَ, sa ta ka me i godit një fitnë, një sprovë. Au yusibuhum adhabun alim, apo do t'i godet një dënim i dhimbshëm. Do të thot ajetet të cilat flasin në këtë aspekt janë të shumta dhe unë nuk kisha qëllimin me i përmbledh ato, mirë po kisha qëllimin vetëm me i tregu si ilustrim. Dëshiroj të përmendi edhe një shembull dhe po kalojmë tek çështja e dytë. Në të të këto jonë disa argumente për i Kur'anit të cilat neve në dëshmojnë, të cilat neve në obligojnë ti nënshtrohemi dhe ti dorëzohemi urdrave të Allahut dhe të pejgamberit e sëmë. Dëgjojni, këto, dëgjët tash përdu me i përmend, përdu me përmend një hadith, në mesin e shumë haditheve i cili të regon po ashtu që kemi obligim, ti bohemi të teslim Allahut dhe pejgamberit e sëmë. Mi a dorëzu zemrën Allahut. Ka qenë një gru në kone pejgamberit e sëmë, muslimone, e ka pas emnin Berira, radiallahu anha, e cila ka qenë robresh, nuk ka qenë elirë.
Jo, dini, dhe më thonë, në të kaluarën, njerëzit kanë qenë të lirë, për nga statusi, edhe kanë qenë sklavë, robër. Beriria ka qenë sklavë, nuk ka qenë e lirë. Dhe o martu, po ashtu, me një burë sklavë. Regullat fetare nuk lejojnë më martu, po e zojmë i liri, e lira me sklavin ose anasjetës. Mas një kohë, këtë gru Berirën e ka liru, zëtënia vetë e ka liru, ja ka falë jetën, i ka ndryshu statusi i jetës. Dhe ajo kure ka kuptu se tani e ka statusin e lirë, nuk ka më sklave, nuk ka më robresh, regullat fetare të Kur'anit dhe të sunetit pejgamberit, asaj ja lejojnë më nda pej burrit, edhe më martu me një mashkull të lirë nëse e gjenë burrin. Buri saj, i cili ka qenë sklav po ashtu, e ka dasht shumë. Dhe kur ka dëgju se gruja po donë me unda, po donë me shfrytzu drejtën shëriatike që ja udhëron feja, aja ka nisë me kajte, i ka bori gjë, kanë pasë edhe fëmije. Edhe sa që edhe rrugëve i ka shku mrapa, sa që këtë qështje o bo tani në opinion e kanë marrë vesh gati këtë qëqëria. I ka shku vesh edhe pejgamberit a i sa. Pejgambera e sa e ka pa një dit këtë gru dhe i ka thonë, ja Berira, ittaqillahi fa innehu zaujuki wa abu waladiki. I tha, o Berire, frikoj Allah, kjo burrit me të ki dhe fmi. Kër i tha kështu pejgamberi, dhe gjani tani me vëmendje, që gjani qysh kanë komuniku dhe si kanë pas zemrën të hapur për balë komunikimit me qelë shokët e pejgamberit alisram dhe me pejgamberin. I tha, o i dërguari Allahot, apo më urdhëron ti unë të mes gruja e burit tim, apo më urdhëron? Pejgamberi tha, jo, nuk o kjo urdhër, unë vetëm po ndërmjetësaj. E tha, nëse nuk është urdhër, është ndërmjetësim, unë e kam vendosë më unda pe i burit tim. Se i ka ndru statusja, o konë sklave, o bo e lirë, burive të kam betë. Dhe në thot, ajo që ka neve po na intereson, po enta, për i kësoj është, apo esheni si ka kërku së qarim kjo muslimone e mirë, ka dosht me dit, a është fjala për urdhër, nëse është urdhër, atërë a imbetet muslimonit ose muslimonës me kërku alternativa, do të mjë nështru. Do të mjë nështru, urdhërit Allahot dhe të pejgamberit do të mjë dërzu. E nëse nuk është urdhër, është çështje propozimi, ndërmjetësimi, preference, atëherë tha unë do ta zgjedhit të drejtën time. Kështu janë kënd, domthon. Ose e kemi shembullin tjetër, një hadith që të gjithë ju e dini, pejgamberi alayhiselam çka thot? Në lidhje me misfakun, me i pastru dhëmbët, me atë drunin, besoj që gjithë e dini çka është misfaku, një dru, pejgamberi alayhiselam thot, sikur unë të mos frigohem se do të jetë ngarkesë e rond për ju, me i pastru dhëmë për misfak, kisha me kërku për juve me i pastru dhëmë para çdo namazi. Dëmë thot, pët kishte qenë këj urdhër, a këshim pas ne mundësi me zgjedhë, a pi pastrujmë, a s'pi pastrujmë? A mundë me i mu falë pa marë avdes? Pse s'banë, pëse është urdhër me marë avdes, është farës. Pra të dëmë thonë, pejgamberi alayhiselam, e ka shprej në këtë kuptim për me të regu, për me e dalu atë anën juridike të këtyre regullave, çka janë obligative edhe çka janë të preferuara. Kjo është sa i përket pikës parë. Po kalojmë me lejnë Allahut te pika e dytë. Dëshiroj të sjellë disa shembuj, disa ilustrime praktike shembullore nga gjenerata e ardhme, nga shokët e pejgamberit alayhiselam në këtë aspekt. Si kanë ditë ata, si ju kanë nënshtru dhe ju kanë dërzu urdhrave të Allahut dhe të pejgamberit alayhiselam, shokët e pejgamberit alayhiselam. Më para, shembulli më i parë, para se me kalu të sahabët, po ju përmendi vetëm si shembull, e ju gjithë e dini rastin e Ibrahimit dhe djalit i tij Ismaili alayhi salam. Ju e dini prej njohurive pejgamberët e Zotit kur i kanë pa ondrat e pejgamberëve të Zotit kanë qenë shpallje. Do thon kur një pejgamber i Zotit e ka pa një ondër, ajo kon shpallje. Ibrahimi ka pa ondër se djalin e ti ka me e bo kurban për Allahon. Edhe kër i ka dalë gjumi, i ka kalzu. Djalit ka thonë kom pa ondër që du të me të bo kurban. Edhe djalit ka thonë, o bab, ti vetëm kryje urnin e Zotit. Në thotë, kjo është një shembull shumë madhështorë.
që të regon se si e kanë kuptu seriosisht dhe në qëfar gjendje ga dishmerije nga aspekti besimit, imonit ka qenë Ibrahimi edhe Ismaili, djalin e ti ka dasht me prej me bukur ban për Allah. Sprovë shumë në madhe. Mirë po, aj që i nështrohet Allah, aj nuk e qanë kokën qka po kërkuat për i ti, a është fështir, a është fështir, a rond, a është rond, më rëndësisht me që urdin e Allah në vend. Një shembull tjetër, po kalojmë tani të shok të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Thot Ebu Bekri radiallahu anhu, kur ka ardhë Ebu Bekri u boj pari muslimanve, masi ka ndrujet pejgamberi a.s. u boj khalife, Ebu Bekri ka dal para opinionit edhe ju ka thonë muslimanve. Vallahi, krejt ato pun që ka i ka bo pejgamberi, kom i bo dhone. Nuk e lo asni pun mongu, që i ka bo pejgamberi, unë do t'i baj. Filloj shteti islam mu zgjeru. Fillon me hinë fen islame shumë njerës. Mirë po, me kalimin e pejgamberit prej kësa jetë në botën tjetër, disa njerës që kishin hinë fen islame rishtas, e kishin besimin e dopt, ishin lërë për Medinës, fillon me uzbeh dhe disa për tynë edhe janë borë renegat, kanë dalë për fez. Disa, thanë, mo nuk dëra mi ebë zeqatin, se e kena pas obligim zeqatin mi ebë pejgamberit. Masi pejgamberi ka vdek, mo nuk e kemi obligim mi ebë zeqatin. Ebu Bekri e përgatit ju shtrit më njerë, përgatit ju shtrit. Erdhën plët sahabe, Omeri, i thanë, o khalife i muslimanve, po donë me Ibrahim musliman, se s'po të epin zeqatin. A i tha, vallahi, Allahu nuk e ka nda namazin pe i zeqatit. Nëse Muhammedit a.s. ja ka njep edhe një lidhës të këputës, s'kanë qare pa ma jep mu, ose mes meje, mes ty në shpata. Feja, nuk mundemi na fejnë me ndru. Edhe dorëzimi, nështrimi ndaj Allahu dhul gjelal, duhet me kenë i këtil. Pastaj, e kemi rastin me Abdullah ibn Abbasin, radiallahu anhuma, dhe gjenim dhe me vendje. Shumë me vendje, kjo është rast. Ka arë një njeri, Abdullah ibn Abbasin me e pytë. Abdullah ibn Abbasi është pe jasaj generatës dytë sahabeve u kuni ri, hojimam. Ka arë me vetë për një qështjet fesë. Abdullah ibn Abbasi ka thonë, pejgamberi ynë a.s. për këtë punë, që ka ti mu pun pytë, në kam su, kështu. Ai që bo një pytje tha, po tha Ebu Bekri edhe Omeri, kështu nuk kanë bo. Abdullah ibn Abbasi u hidhru dhe tha, tha unë po të thëmë ka thonë pejgamberi, ti mu po në thush ka thonë Ebu Bekri Omeri, qysh nuk djenë mare? Subhanallah, që kjo fjallë dhëtë me na, dhëtë shumë me na lonë për shtypje. Nëse, mbas pejgamberi të alisram, nuk ka konsiderat as për Ebu Bekrin dhe për Omerin kur vijen në pytje ndesh fjale e dikuj me fjale e pejgamberit. Nëse nuk kemi konsiderat për Ebu Bekrin dhe Omerin, gjdo kusht tjetër mas këtëne e ka vlerën shumë matë vogër. Po flasim për çka? Po flasim kur një mendimi i caktum vjen ndesh me mendimin e kuj? Të pejgamberit alesrat ose. Dhe dhëmë kështu e në konë shok të pejgamberit të dukumë. Një shembull tjetër. Kur ka ardhur momenti kur Allahu dhul gjelal përfundimisht e ka ndalu alkoholin, pirjen e alkoholit, shqoni, kjo është shumë moment interesant. Këthoni edhe mundoni me pas gjithë një parasysh kontekstin kohor. Kur është ndalu alkoholi para 14 shekujve, kur ka arë një lajmë që ka arë një ajet i ri, ka arë një ligjiri, a e kanë pas pejgamberi, a e ka pas makinerin e medjave me përhap lajmin shumë shpejt, a e ka pas? S'ka pas. Ka mjaftu vetëm një njeri me dëgju pejgamberin se ka arë një ligjiri, edhe a e ka plasu lajmin, çdo kush i cili e ka dëgju këtë lajmë nuk e ka dëgju pe i pejgamberit mo. Një njerë e ka dëgju pe i pejgamberit. Ose një grupi njerëzve. Zakonisht kanë qenë ngishta njerëzit që kanë pas rastin më konë pra në afer pejgamberit, me dëgju se ka arë një ligjiri. Mirë po, shoqëria, çfarë ka qenë edukume? A ka vitë se cili tash marë të pejgamberit mi dhonë, ashtë e vërtet që e kanë dëgju alkoholin? A kanë pas kësi mentaliteti? Jo. Për ato, thët Talha, radiallahu anhu, kur kemi ndëgju se ka ardhë ajeti i fundit
ku Allahu të baraka wa ta'ala në surën Maide ajeti 91 thot fa hal antum muntahun, apo doni me ndal pirin e alkoolit? Talha i ka thon Enesit, del këshir, a është vërtet kjo? Enesi ka thon, po thot se po i shoh rrugët e Medinës, krejt njerëzit i kanë marr burrët e rakis, po i thejnë, edhe rrugët e Medinës po vërshojnë sikur bjen një shi i madh. I ka thon Talha, nxiri burrët ti thejnë. Para më ndoni për në lasni, neve sa në vynë sot, edhe në këtë kohën, kur i kemi mediat, e kemi këtë industri, tjash zakonçme, të përhapjes në ojmit shumë shpejt, sa letë manipulohemi dhe dezinformohemi. Ndërsa shok të pejgamberit, a.s. kur o konë, diqka që ka të bëj me urnin dhe Allah dhe pejgamberit, me një herë. Dhe gjë një rastin tjetër. Jënë konë muslimant, kur ka orë momenti, që ka ardhë ajeti me ndryshu kiblën. Musliman në muaj të parë e kanë falë namazin në drejtim të kujna? Të Kudsit. Kudsi është Jerusalem, që ka i thojnë. Në më thonë, mos i thuni Jerusalem. Po të qështë du të mi thonë? Kuds. Sa është kryqiteti i asaj toke që tokë vakëf e pejgamberve të Allahut, që mënyrë të padrejt e kanë coptu dhe e kanë da Izraelitet dhe e kanë poshtu mënyrë të padrejt, pa pas të drejt kur me boshtet e kanë boshtet edhe e kanë coptu shtetin e sotshëm të Palestines. Aty ku është Mesjidul Aksaja, që është gjamia ku është kibla e pare muslimanve, diku për afërsisht 16 mujë musliman të kanë falë namazin në drejtim të Kudsit. Kër ka ardhë momenti ajeti, jënë konë muslimon të e falë namazin e sabahit. Ka ardhë lajmi se o ndru kibla, s'ka pas më polemika. Bilëm të regohet kër kanë ardhë në Kuba. Kubaja në të botë, o konë periferi e Medinës. Sot, qyteti Medinës, sot, Kubaja o një lagje pe i lagjeve të Medinës. Po në të botë, Kubaja o konë periferi e Medinës. Jënë konë namaz të qindis, namaz se kanë vanu pak, dhe me thonë, pej sabajt, kanë kalu disa orë, dhe isa o përhap, jo në konë namaz të këndis në ruku, disa sahabe, e kanë di se o ndru kibla, që shë jo në konë në ruqu në drejtim, këtë sitë jo në këthy në drejtim? Qabës të mekës. A përshënit qëfar mentaliteti, qëfar vedije, vedije e lartë, në nështrimin, ndaj Allah dhe pejgamberit, sallallahu aleyhi ve sellem. Një shembull tjetër. Thot Ummu Seleme radiallahu anha. Ummu Seleme është nana e besimtarve, është gruja pejgamberit alayhis salam. Nuk duhet mos me i ditë ju kush janë nanat e besimtarve. Sa Allahu në Kur'an surën Ahzab thot se gratë e pejgamberit për ne janë nanat tona. Me boni njeri mos me ditë kone ka nona dhe me ja ditë emrin. A i thojnë mashallah atina. A njeri ju në njeri që se din nona në vetë asë një? Njeri normal. Se ata që kanë lindë në mënyrë jo normale, se ta shpo guzojmë me folë, na guzojmë me folë, na kanë ndalu, se na dalin gazetartë dhe na bojnë qarpasa pëtan, që guzojmë me folë na. Adin kush nuk e njëhë nonën edhe babën, fëmit e zinas, kopilet. Kopil, që dhe më dojnë kopil? Kopil i thuan, a njëri i cili nuk ka anë njërë legjitimin këtë botë. Baba dhe nona ti nuk kanë pas kunorë. Për ato bazën dhëtë mi njoftë ju kush ju nanat tona. Ummu Seleme është një pej nanave të besimtarve. Dëgjani që ka thëtë Ummu Seleme radiallahu anha. Thëtë kur ka zbrit ajeti 59 i surës Ahzab. Ju dënina alejhinne min gjelabibihinne. Allahu ka pru urdhër më mbulu gratë muslimone. Thëtë me njëre këtë gratë. Thëtë sikur i ke pa, do më thonë krejt zi. Sikur... Sikur a ke pa kur vjen një grumbull i madh i sorrave. Domthon po i kanë përmend sorrat simbolik me ngjyrën e zezë. Nuk kanë dalë tash gratë me vetë, ja Rasulullah, për mëa do të më vlu për njëra? A do atë tash a keni pa tash një motër musliman e jona, një motër, një nuse e jemja, mundet më gon nusja jeme, motra, nona. Thot, po thotë çfarë? Po ani si njëra unë, po falna. Allahu akbar. Falu bukur. Sa do më falë një 5 vjet. 5 vjetë falet edhe hala fundin e vesh deri mbigu la haule wa la kuvete illa billahi la li ladhim veshët ngosht
veshët shkurt. Mas 5 vjetëve, mas 5 vjetëve e ka boni përparim. Përparimi i saj dhe punë vesh në deri qëtu gatë. Edhe përime që ashtu veshët, veç shamiz dhe me. Edhe 10 vjetë veç shamiz dhe me qitë. Gratë e muslimonët e para, ka ardhë unë i pe Allahot. Mbulojnë i trupin e juj, nuk ribuna. Urni kuj është kë? Allahu Gjellu Ala. Do të një dërzu. Një tjetër përshkrum këtë në ditë, ta, subhanallah. Tha, kalova ka me drezja në Prishtin. Tha, i pashtë në grumbujt vajzave me qarshafa. Tha, po frigohem, tha, për identitetin e kombit tim. Allah, Allah, Allah. O, qëfar frike e ka, o, më paq betë vatani, për që ta njerëz, o, letë prishet vatani. Po ju bëj bej Allahun e madhë. Këta njerëz nuk jonë, nuk. O, me bo me e pa jetën e këtyre, me e pa me ledzunë civinit të në, që ka kanë bo këta për vatanin, o, vlo, që kanë bo këta për vatanin? Që ka kanë bo këta për vatanin? Në gazeta me dole, në televizor me fola, që ki bozot niti për, ta, për vatanin? Kuro konë vanë këti i pushkës, a ki ka pushkën? A ki ka pushkën? Pse s'ki, a ki pas 18 vjetë? Ajë që i ka pas 18 vjetë, e të nelte, kuro konë lufta, nuk e ka ka pushkën, a e ka një minus të madhë. Letota i që ka dojnë e kështu, erdo, ti e ki një gjunat madhë, 18 vjetë i ki, e të nelte, pushkën du të me ka, për vatanë. Ku e konë ti? Ku e konë ti? Pa që e kështu, e kështu, e ka forma, nuk mundën krejt me ka pushkën e ti ku e konë, mirë. Që ka i boti 13 vjetë për vatanin tëndë. Sa shpia të fukareve ti e mbo se bep me undihmu me ndërtu. Sa familjet varfëra ti imban me ushqim. Sa mija euro në vit ti ndanë mile dhe vajë dhe sheqer për këta njerëz. Sa jetimave ti jo ki këthyt dashurin edhe gëzimin. Sa njerëz ti jo blen këpucat mos me dal dimit e komba aty në më ulab. Sa njerëz ti që janë cmut ti, qka bane ti për vatanin apëta? Që ki doti? Krej këta që folin një pjesë shumë e madhe për i tëne. Pasha Allah nuk e di ku dalin nëse i marim kështu me i analizu. Për ato, ati për i pëngën në medreze pse ka vajza me shamija. Tha edhe po frigona, shumë po frigona, se nuk o kjo tradita jonë. Oho, nuk o kjo tradita shqiptare. Po a kjo tradita shqiptare për në qafë me i po këtu shkorpionat të të vazha. A ke tradita shqiptare me një gjitë vëtë këtua? A ke tradita shqiptare në gresë në piceri i që pardon për juve e qenë prapanicën nga të burit 4 qifte aty dhe të qyre grujeme qëfar të të vazhe e ka bo? A valla e mirë, a bon me qitë, a bon një fatë me e bo? Në gresë, në gresë, në gresë më galzoni zotë i gresës mu prënalë, të që ke hoqë në boni vakia. Së po mu i me qitë, pare këm nevoj dhe qështu. A bon me qitë, ta, se nështë e bëjë dhe bënë edhe gruja jeme, aftën. A kjo tradita jona? A që kjo tradita jona? A tradita jona me i marë qenin, a si qenë për dvica e me lesh, edhe me ajtë dhe për në për medalë në për korza. A mi a qenë gjomin kjeri, që ka që me qita i për dvica kryta të? A mërë vesh, a që kjo tradita? Mirë, apo volë për tradit shqiptare ti? Apo volë për tradit shqiptare ti? Apo volë? Por, hajde, ti po volë për, hajde traditën shqiptare. Cële tradita shqiptare? Tradita shqiptare me e marë ti, nonën mos me respektu, babën mos me respektu, mos me inderu. Mani mërë, mani mërë, mani mërë, mani mërë, sës është kjo? Une nuk, për zotin e malë që të fjallë, nuk kam mendu, nuk i kam mendu që tri ditë kur visonë të mu taku mi umit folë të fjallë. Po pesam që, kur po isha, edhe po dhëmë spodu me folë, përshka këse ne kemi punë shumë matë maja dhe ne nuk do të lejojmë që të tjeret neve të na përcaktojnë agendën. Jo, ne kemi agendën tonë, ne kemi prioritetet tona. Qërë, fortuna, kjo fortuna shumë e vogël, unë jam shumë i vetëdijshëm që kanë marrë dhe fortuna matë maja. Sa matë vetëdijshëm bëmi ne muslimant, sa ma shumë ne kërkojmë me jetu si muslimant, fortuna do tjenë edhe matë maja. Këtu si më kur gjohë apëtën. Mirë po, ka dalë bre, ka dalë se semina ignorant, atëton, nuk mundën ata neve me në bo se hire para si ju, atëton. Po kalën ka me drezja edhe po i pengojnë qarqafat. Edhe shiqeje demogajin e tina. Qërë demogajia? Qërë qëfar demagogjie? Po frigona për identitetin e kombit tem. Nuk o kjo tradita jeme. Po cila tradita jote bre? Kur bot një zjafet i grave, sot kamarjeri mësojnë frënarët e hotelave, ma shumë popin gratë venë dhe bira sësa burrat, atëton.
Pasha Allah unë avdhon. Një vla joni ka bëth mi djetësinet në koktel. I ka thonë zotit, unë me fakte foli. I gjemë ati. I ka pas 150 gram zjafet, vesh gram. Edhe i ka thonë zotit koktelit. Qure, rakin nuk ka me qit. Menin, që ka qena marrë, vesh rakin. Tha se e disha që i bëm akia. Tha jënë qutëri, copa i thonë, me i paguim, dona me bi. Po ma mërë se i zotit. I zjafetit ka thonë, nuk o puna me pagu. I zotë i zjafetit ka thonë, na kena me pagu. Desha ka thira i ka thonë, o burp, unë jam pozit keqe. Ti e ki rezervu për 5 orë. Restoranin, je, i ki bëf mitë sënet, ki me bozja vetë, jënë qunë një tri musafire tu, apo dojnë, ne e paguim që të nabira. Desha i ka thonë, a qunë e thira, po vjen filoni, a, ja, s'pom për s'pëpim. Na, në Francë nuk jena. Na respekt për francezët kemi, po na ke, apo flasim na me rujt identitetin tonë, na kemi kulturën tonë, i kemi talentet tonë. Asë në Kragujevës nuk jena, asë në Visat nuk jena, asë në Nishë nuk jena, na jena në vendin tonë me traditat tonë. Ato të mirat, more edhe midis Serbis koftë një punë e mirë, e që na hitë neve në punë na kena me marë, s'ka gajde pse në shkija ta, po të këshijat nuk mundë me i marë. Nëse, a përshë sa dyftyrë shajon, folin me rujt traditat, e traditat e huja dojnë me i bo të tonat. Edhe, kër vjen puna të islami, dhe një mëna nuk e kemi kësi islami, apëtan, e mire në kona, ata për qarë islami përdojnë, islami Allah nuk në, sa, vesh për bajram, me hongër baklav, ma shë Allah, që kë islami, jona, kjo është vëtër një pjesë e vogjele islamit, islami shumë ma i madhë. Për ato, këto shembullin e mbulesës që e përmenda, dhe përton, gratë e pejgamberit e sam, besimtarët kanë qenë shembull, kanë qenë me të vërtet shembull në këtë aspekt, në aspektin, në dorëzimin dhe në shtrimin ndaj Allahut të barëk të ala. Dhe gjenë edhe një hadith shumë interesant. Njëherë e pejgamberi sallallahu aleyhi sallam ka qenë duke hecë dhe për një moment i ka zbath të mbathurat e ti, i ka deshë. Këjtë sahabët i kanë desh të mbafrat. Këjtë i kanë desh. Edhe, kër i ka po pejgambira e sam, i kanë, pëse bot ju kështu? Wallahi, tha ja Rasulallah, na të pam ty, që i zbathet të mbafrat, jo pëse ata kanë qenë, ndëgjam një se tash dikush të mundet mu bo i keq, dhe me keq kuptu, thër, këta ku kanë qenë, vetëm këta pas kanë qenë imitus, këta e pas kanë hup mendjen e tyre. Jo për këtë aspekti. Po shiçani sa kanë qenë këta në çfarë vetdije të lartë në aspektin drejt në shtrimit ndaj Allahut dhe në porosive të fesë. Pejgamberi tha, jo tha. Tha deri sa ne ishim duke ecur, me erdhi Xhibrili alayhiselam dhe më tregoi se në të mbathurat e mia, nallët e mia, mu kanë gjit, pardon për juve, nevoja. Nevojë. Tha dhe mboni, më tregoj, mi zbath ato për mi pastru. Mirë, po neve për në interesan, shiqoni kujdesi shokët pejgamberit. Nuk kanë vetë ta, menjere. Kjo neve në nevojitet, vazën. Këtu ne duhet të edukohemi. Kjo nuk vlenë për ju këtu, se ju ne di që ju krejtë i falë një 5 vakë namaz. Mirë po, a i keni po, alhamdulillah, gjamia tona, edhe në qytetin tona, dhe gjithë andej qyteteve të Kosovës, i kemi përplot në ditën e gjimo. Mirë po, jo krejt që ata që vinë po e falin gjimon i falin 5 vaktet. Me kur ta bojmë tashmar një sondaj, krejt që ata që vinë me e falin gjimon, mashallah, alhamdulillah, me e bojmë një sondaj, o i ndëru mi respektum, a e din ti se e ke obligim me i falin 5 kohë, të po, e pësës me i falin? Që kjo është dhe më thonë, këtë esenca, mesajji i kësaj ligjërata që kjo, na kemi nevoj me a dërzu zemrën Allahut. Allahu im ka kërku për neve me i falë 5 kohë namaz në ditë. Pse ti? A pedin që duhet me i falë po? A ke kuptu këtë se kjo urdhër i Zotit po? E qka po pret mo? Qka duhet me prit mo për me e qu këtë urdhër të Zotit në vend? Tha ka ardhë i ligji, erdhë i ajeti ndalën i alkoholin, kripuna. Erdhë i ajeti mbulohuni gratë e muzimaneve, umbulun. Erdhë i ajeti ndryshejni kibler, unë shu kibler. Ti e din se ke obligim me i falë 5 kohë namaz. E pëse s'po i falë i ndërum? Pëse? Dorëzeja zemrën Allahut. Hape zemrën tonë dhe nështoju Allahut sa i kërkom për i ti e këtë. No, kjo është ajo komplet, ajo esenca që ka ne, dhe më thonë, kemi dasht me e për cilë këtë mesaj. Një shoki pejgamberit alsam e kështë pas një unaz të arit në dorë. Dhe nuk kështë pas një ori para prake se është ndalu me për mashkuj, ari dhe sfila, me ndafshi. Kur e pa pejgamberi alsam se kuj kështë ngjitur unazën e arit në dorën e ti, i tha,
Yu'madu ahadukum ila jamratin minan nari fayaj'aluha fi yadihi. Pejgamberi tha këti, tha andodh, tha njëri pe juve me e marë një gacë prej gjehnemit e me qitë ndorën e ti. Aj me njëra e morë edhe e hudhi, e gjujti. E kuptaj se kishtë ditë. Masi e kuptaj, kalej, atë do shokë që ishin kënë me to. Tha mirë, mera tha ti u nazën edhe mundesh mi abodhurat, gruse, mundesh. Tha vallaj, tha, jo tha, masi e kom gjujtë nuk du me marë. E lejume, ai nuk u kone ndalume, mësë me marë mi abodhurat, gruse. Se për shamull tash dikush nuk e ka ditë që s'ban me mbajt zinqir të arit ose unaz të arit. Haram është, ma shkujt musliman e kanë haram me mbajt stoli ari dhe me ndafshi. Këto jenë stoli për, ma, për femrat. Tash ti e keni unaz, së shmërinësi sa e ka vlerën. Qëka kime bo? Ja fal nusës, ja fal vajzës, ja fal motrës, ja fal nanës, e kështë më radhët. Mirë po, aje që ka mërinësi, e si e ka dëgju manjere e ju ka nështru pejgamberit sallallahu aleyhi vësallam, respektivisht urdrit në islam. Që tash, apet, cilu pështilu kazinaja, puna nuk mundemi mos me përmenë sinan, abdon. Se Allahu të baraka wa ta'ala e ka përmenë në Kur'an. Dhe gjojni, ka qenë një sahabi, e ka pas emnin Murthid. Edhe, para se me pranu fejnë islame, e kish pas një dashnore në Mekë. Në Mekë. Që i thojnë gjemë të rinë pej një shfalerk. Edhe qka, masi kur vjen momenti, këj botë musliman edhe ndodhë hijreti, vjen Medine. Po i ndodhë këtina, rastësisht i ndodhë, me shku prapë më këthyn Meke, këj shbo musliman, Murthidi, radiallahu, Murthidi, radiallahu anhu, i shbo musliman, i bjen më këthy prapë Meke, për me i marë dë robë musliman që këshin ra robë. Edhe i bjen puna me bo një natë Mekë, e nëzën nata, me flejt, me bujt Mekë. Ka deri Zotit, kur takohet me këtë farë dashnorën e moqme, aja dashnjore e moqme jo muslimone, një shihën takohen, i thot dashnjore e mësme, thot mirë se ke ardhë sonte e ki konakin tone. Ky menjeri thot unë jam bo musliman e zinaja kur vrija është haram. Atëherë kjo kishte qenë lavire. Thot mirë, thot e qka du të me bo, thot na mundemi mu martu, nëse bo është i muslimone, mundemi mu martu, thot po du të më këthy njërën Medine. Kër këthejnë Medine, ajo pranon, e pranon njës pranon, edhe, fa e tejtu Rasulallah, sallallahu aleyhi sallam, fa kultu, ja Rasulallah, ankihu anakën, tha kur edhe në Medine i thash pejgamberit, ja Rasulallah, a mui mu martu me këtë anakë, e kish pas emnin kjo farë lavirja e Mekës, pejgamberi alayhisalam fa amsaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam falam yurid alayhi shay'an. Tha pejgamberi shokoati as falke kur gjo. S'kish koment. Hatta nazalat. Mir, para se me vazhdo. Pse ka hesht pejgamberi? Kush pe din për juve? S'ka pas spallë, s'ka dit, ka ardhur me lyp fetva. Pejgamberi alayhisalam derisa ka zbrit një ajet. Ajeti 3 prej surës Nur. Qa ka faj, hoqa Irfan? Allahu e rujt, s'ka faj aji? Nuk ka faj se qy ajetin. Tash ne po lexojmë ajetin 3 të surës Nur. Ezzani la jenkihu illa zanijeten au mushriketen. Thot një lavir, një zinaqar. Nuk mundet mu martu për pas me një zinaqare apo me një idhujtare mushrike. O zanijetu, sikur se lavirja, zinaqarja, la jenkihuha illa zanin, ato s'mundet me martu vetëm se laviri apo idhujtari. O hurri me dhalika ala l'mu'minin, kjo është ndalume për besimtarët. Cila sure? Nur, ajeti 3. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya murthid. Atëherë kur i erdhi ky ajet pejgamberit,
pejgamberi i tha Murthidit, radi Allahu, o Murthid, kjo nuk ka për ty. Fala tankihaha, mos u marto me to. Hadithi është e vërtet, e transmeton Imam Tirmidhi me numrin 3177. Shejh Albani e konfirmon si të vërtet në koleksionin e Abu Davudit me numër 1790. Që kam i bo tashna? Që kam i bona? Që shtu pëllet Allah o të gjilal? Po pasha madhin e Zotit, të baraka wa ta'ala. Po jo betohëm Allahun, kështë të bitë Allahun. Jom i sigurt që diku 80% ose 90% në vendin ton nuk e bojnë kabul këtë punë. Alhamdulillah, në poplin tonë se bojnë kabul. Qërë, këta tinigjerat, këta 18 vjetë, këta adoleshentat, këta speshtikse, këta ano, ta... Krejt ata që jonë mbi moshën 35 vjeqare, nuk e bojnë kabul këtë punë. Nëna, halo, alhamdulillah, kemi temelat e babgjyshave tonë. Halo, mërna, i kemi temelat e aty në babgjyshave të mirë. Isha Allah, si jemi bona krejtë si në Vojvodinë, në Kragujevce, në Visade, në Polonije, në vitet e 80-ta, kur halo, jemi kënë të paprishëm, shkojshin prej pesë në për Polonije, në për Bulgarije, ata dalëm dipit krejtë, apëton. Në për që i vetit. Po, me bozina, volia dhe billa. Se këtu halo kish hajrë, kish halo kish hajrë. Halo nuk ishin prish krejtë, apëton. Po me gjithë ato, me krejtë lakuritësin, me krejtë amoralitetin, vëllohi halo ka hajrë. Dhe unë jam i sigurt, ka mundësi një njeri zhytet nësi pun të pista, po aje nuk e bon kabul në shpine vetë. Këtë punë, se bon kabul. Pas më konë kejtë dejoz, Allah në arrujt, e ju e dini dejuzi, pejgamberi për dejuzin, ka thonë, ajë si andin as erën, gjenetit. Tik me emramja, kjo është luft mes vlerave dhe antivlerave. Këto e më vlerat tona. Dhe na nuk e kemi gajle këtë punë. Edhe ne e dim se kjo është luftë e gjatë, është luftë e vjetër, është luftë deri në ditë kiametit. Është luftë deri në ditë kiametit. Dhe neve na mbetet me punu, inshallah, me i promovu këto vlera, me qenë të matur, me qenë të kujdesshëm, me qenë oferta jonë shumë joshëse, ofertën tonë kërë ja bëjmë tjertë, jo më ungut, jo më smej zgjedh fjallët, jo më kënd vrasht, jo më kënd ashpër, po Allah i ka një herave, kër hypë hoxan hytëve, i vjen dikush e ja ka zanë një pislëk që ka bo, e ishe nimi veta, pasha zotën, ato jo ndjenje, jo në emocione, ka njëre, dhe më thonë njeriu, e shfaq, edhe e qetë, prej brendis ti, që i thojnë prej zemrës plas, prej zemrës plas, me gjitha to maturia, nuk duhet me në mungu. E treta dhe e fundit, cilë o hali muslimanve, cilë o gjendja muslimanve sot, të na edhe në botën islame, në këtë rafsh, shumë problem. Kujon sot musliman prej kësaj vedije të lartë, dhe gjumë shokët e pejgamberit, qëfar vedije kanë pas, sot musliman nuk jon, kur ku afer kësaj vedije. Provimin sot muslimant janë në kuptimin e umetit, janë duke e japë në siri. Allahu indihmof lëzri tonë në siri, e shpejtoft fitoren e tyre, e shkatroft e sedin dhe ushtrin e ti dhe alatet e ti, ja Rabbel Alemin. Sot umeti është duke e japë provimin aty. Pse? Se vetëm një pjesë e vogël e botës islame, arabe dhe jo arabe është duke e ndihmuat popull. Para mendoni nëse e tër bota islame, arabe dhe jo arabe e ndihmojnë në format ndryshme, ki ka mu zgjedh problemi. Ka mu zgjedh problemi me njëre. Me njëre ka mu zgjedh problemi. Mirë po, ne kemi. Dhe arsyt se pse sot musliman në këtë rafsh nuk janë si duhet, janë prej matë ndryshmeve. Janë prej matë ndryshmeve, nështë kjo është krejt një temë në vete që duhet me ju qasë veç mas, po e përfundojmë, për shkak nuk e di sa e kemi...